Përvlefsimin e arrestimit flagrant dhe caktimi e masës së sigurimit, arrest në burg për tre shtetasit e arrestuar, të cilët dyshohet se kanë kryer veprat penale të sigurimi informatave të kryer në bashkëpunim parashikuar nga neni 214-25 i kodit penal dhe goditje për shkak detyrës parashikuar nga neni 287 paragrafi 5 i kodit penal. Dhe arrestimi i tyre është kryer duke zbatuar kërkesat dhe kriteret e neni 251 të kodit procedurës penale. Faktet se ndaj personave në hetim tashmë ka filluar një procedim penal, ata mbartin pozitën procedurale të personit në hetim dhe për këtë shkak është e domosdoshme që këta të fundit të jenë në dispozicion të organit procedimi deri në zgjidhjen përfundimtare të çështjes.